Një tjetër qytet është nën pushtimin e tymit. Vlora prej 3 ditësh është mbuluar nga tymi djegës i mbeturinave. Dhe në këtë rast, sipas bashkisë, zjarri është i qëllimshëm. Pushteti vendor ende nuk ka marrë një masë dhe zëri banorëve nuk dëgjohet prej ditësh. Po largohen s'ka çfarë bëj. Mosha jonë, domethënë mosha 30, mosha 30, ne presim për më mirë, mirë nuk ka, vjen sa më keq. Domethënë se do i rregullojmë sot, do i çojmë atje, do i çojmë tjetë, si çojmë as atje, vjen këtu vend dhe zjarrin digjen edhe ne mbajmë se hir, s'kemi çfarë bëj. As kush domethënë nuk ka, nuk mban përgjegjësi. As pyet njëri, as ka ndër më të pyet se jemi njerëz apo shikojmë më tepër kafshët nga njerëzit. Vjen në vonë sa herë më shni. Sa ditë ka kështu? Dije sot po vonë. 15 kilometra larg qytetit. Në Sherisht po ngrihet një tjetër landfill, ku do të depozitohen mbetjet e Florës dhe Selenicës. Kryeministri Rama gjatë inspektimit që bëri në tetor të vitit 2020, deklaroi se këtu do të ngrihet një impiant të riciklimi për mbetjet e dy bashkive. Por ngritja e këtij projekti është kundërshtuar nga specialistët, pasi sipas tyre kjo zonë mbart vlera të qytetërimit të vjetër antik. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.